Shikues të nderuar, ju përshëndesim nga studiot e DTV-s. Në këtë studio, sot kemi një mësafir të veçantë, sepse vjen nga Holanda, dhe I cili që 27 vjet jeton dhe punon dhe vepron atje, edhe në të mirë të vetën dhe të familjes, por edhe në të mirë të çështjes sonë kombëtare. Them këtë sepse ka punuar si financier edhe në gjykatën e Hagës, në për të cilën për fat të keq kanë kaluar dhe janë ende duke kaluar momente jo të mira dhe jo të këndshme për ne, njerëzit tanë, ish luftëtarët e UÇK-s dhe komandantët e njohur. Megjithatë, kësaj radhe do të flasim me Nazmi JusufIn se çka mund të na rrëfej për këtë periudhë të jetës së ti në Holandë, përkatësisht si u bë që të shkoni në Holandë? Përshëndetje, Mon, ju faleminderit për ftesën. Pyetja juaj është një pyetje shumë e veçantë që rrok aktivitetin tim që nga viti 1994, ku unë së bashku me bashortën time, Ferdien, e braktisëm apo kaluam nga Kosova në shtetin e mbretërisë holandeze. Domthonë që nga viti 1994 jetojmë, punojmë, veprojmë në shtetin e Holandës. Atje dihet si... Keni shku se, si ekonomistë diplomuar që të dy, apo po, jo? Po, faktikisht ne, unë dhe bashkëshortja ime, kemi diplomuar në Universitetin e Prishtinës, gjithsesi në studimet ekonomike, në vitin 1989. Aty kemi diplomuar dhe kemi shkuar dytë si ekonomista diplomuar në shtetin e Holandës. Aty kemi shkuar dihet fakti që shumica e shqiptarve që ishim detyruar për fat keq të lëshojmë vendlindjen, të lëshojmë vendin, pa, dhe të emigrojmë në një vend të Evropës Perëndimore, gjithsesi në Holandë. Atje kaluam jeta gërbeqare. Nuk është jetë e lehtë, është jetë me plot sakrifica, është jetë me mundime, është jetë me mall për vendin, për familjen, për shoqërinë, e sidomos ishte shumë e vështirë dhe veçantë kur dihen rrethonat dhe kushtet që ne e lëshuam Kosovën. Domethënë po flasim për vitin 1994, kur okupacioni serb apo okupimi serb ishte në vlugën më të lartë të dhunës, të torturave, të ndjekjeve të shqiptarve gjithandej pa dallim profesionit, pa dallim gjinisë, domethënë vetëm për shqiptarët e Kosovës. Kështu ishte. Kështu ishte në atë kohë dhe kjo na ka munduar edhe më shumë. Kur dijem fakti se si e lam Kosovën, si e lam familjen, si e lam shoqërinë, plus aktiviteti ynë, se kam qenë faktikisht edhe si student, një prej veprimtarëve që ka punuar me ato mundimet tona, me ato mundësit tona dhe për çështjen kombëtare që kur isha student I rregullt në Fakultetin Ekonomik të Prishtinës gjithsesi, po ashtu edhe banues në qendrën e studentëve në Prishtinë. Domethënë, edhe ajo më ka munduar shumë, mirë po thuhet një fjalë popullore, fati nuk dihet, nuk parashikohet më herët, këtë se kam munduar kur, mirë po nuk isha zgjidhje tjetër dhe morëm këtë rrugë të gërbetit ku edhe sot e kësaj dite, për fat keq tash e 27 vite, jetojmë, punojmë, veprojmë dhe kemi krijuar edhe një familje edhe më të gjan atje, Holandë. Kënë kënë një familje atje të shti për të kohë? Po, mënë, ne tash shku me dë, o rritë familja, kemë 3 fmi, 2 vajza, arbreshen, arjetën dhe arbren, dhe me thonë në kemë tërën. Po, deshti fati që edhe fëmija e kanë dikë rrugën tonë, shkollimit, tarsimimit, se ne si prind ju kemë dhonë, thuja, vizion, ju kemë dhonë një ide apo biset që shkollimi është prioritar në familje dhe mundësisht, kur I kanë kapacitetet, kur I kanë mundësit, mos t'i ndohen shkollimit.
Dhe kështu që të tretjen në rrugë të mirë, vajza mua dhe ka diplomuar në fakultetin ekonomik për banka dhe financa, është menaxhere, një prej menaxhereve të njohura, apo me detyra, me përgjegjësi një prej banka më të mëdha në Holandë, në Rabobank, ku tash është ushtron detyrën e menaxheres. Vajza e dytë ka diplomuar tash, këtë vit, para disa muajve në Universitetin e Leidenit, për psikologji, dhe djali tash në studimet e fundit, domethënë vitin e fundit, absolvent për studime evropiane, drejtimi politik dhe drejtësi. Gjithsesi tash ka edhe ka caktuar edhe kohën e praktikës pranë ambasadës së Republikës së Kosovës në Hagë. Ah, shumë mirë. Shumë mirë. Kurse ju me punë ju on s'pari për tërgjë bashkërë që është pashtë ekonomiste, edhe ajo është zyrtare apo punon se shtetërore, punon pranë Ministrisë Punëve të Brendshme, si kontabiliste. On tash 24 vite punëtor i administratës shtetërore të Holandës, kam pasur detyra dhe përgjegjësi të ndryshme, në përministri të ndryshme. Për momentin jam menaxher i tri sektoreve, sektorit financave, të auditimit dhe të teknologjisë informative. Do me thanë, është ajo hierarkia e udhëheqës, menaxheri i financave, menaxheri i teknologjisë informative dhe i auditimit, janë ato tri funksione që më përgjigjen mua, do me thanë, jam i kom përgjegjësit e tre menaxherve që më raportojnë edhe i monitorojmë procesin e punëve në këta tre sektore. Ashtu shtirë të bëni këtë punë në një shtet ku nuk keni bo studimet, por keni shku me njohurit. Ju kanë mjaftuar njohurit e fituara në Universitetin e Kosovës që të aplikoni në Holand? Shumë një pyetje me vend, se unë pas në harruar, mund, se unë për pas fakultetit ekonomik që kam kryer në Universitetin e Prishtines, Holand kam vazhduar studimet, atje kam kryer studimet master, magjistri i shkencave të auditimit, vitin 2008, dhe me hanë edhe që kanë kryer studimet shtes, universitare, edhe magjistër i shkencave, dhe tash e disa vite jam pranë doktoratës, dhe me hanë kam gatshme, edhe ato, po, bazën, faktikisht, baza e studimeve të mija ka qenë, pa dyshim, Universiteti i Prishtines, jam falemderu se universitetet dhe gjithë organeve akademike, që kam punuar në kohë, edhe kanë efektin e vetë, edhe faktikisht është bazë e fort për studimet më të tjeshme. Kurse temën e doktoraturës me qenë se përmbyllim këtë cikl bisedës me temën e doktoraturës, cilën e keni? Po, unë e kam temën, dhe me hanë, thash, jëmë ekonomist, po magjister i auditimit. Tema doktoraturës është auditimi financiar në institucionet shtetërore holandeze, në administratës shtetërore të holandeze. Dhe me hanë një temë shumë e gjanë, auditimi, kontroli, financiar në sistemin e shtetërot vendonës. Dhe në të jemi të auditimit, ne këtu në Kosovë hasim shpesh në këto probleme me auditimin, sepse hasin shumë parregullësi dhe sigurisht që është një temë ndihshme. Po në Holandë si e cënë kjo punë? Auditimi në Holandë është thuja alfa dhe omega e gjithë sistemit të monitorimit të parasit dhe mos publike, por edhe sistemeve tjera administrative. Auditimi është shumë i rreft, është i pavarur, dhe çdo herë, në bazë të gjetorave të saj, e ka fjalën e fundit se si ka shku procesi, çka janë të gjeturat e auditimit, çka janë ato të mirat, mirë po edhe defektet e çdo provër procesi që auditohen, që kontrollohen, që procesohen. Domthonë është një sistem shumë i rrept, shumë strikt dhe duhet të përmbahesh. Gjeturat e auditimit në Holand duhet faktikisht me jonë përgjësi se si ka shkuar procesi, ku ka pas mangësi dhe përgjës të saj duhet përgjigjen. Vërtet, keni pasë raste ku jeni balafaqu me përgjegjësi. Atje edhe centi fundit, se është para publike, duhet të shkojnë vendin e dur, po edhe nëse vetëm një cent ka deviju nga i balanci ekonomik, s'do të thëtë që njëz me një cent do të burgosin apo do të largohen nga puna, me qëllim apo pa qëllim, ka më raportu edhe ka më dhonë logari dhe një, pse kuaj nuk u përputh tyrat, dalat, gjithë procesi financiare, dhe me hanë duhet i për përgjësi edhe për atë cendin që nuk është përputh me bilancin që duhet të ishte i sakt.
A është edhe auditimi një prej faktorëve që ndikon në mirëqenjen e shtetit mbretërisë holandeze? Po, një formulim jashtëzakonisht i mirë në moni juaj, shumë është e vërtet, se kur tham auditimi i jep shtetit Holandës, se në qëfar gjendje ekonomike, financiare, që ndron një ndërmarje, një sektor i vogël, një ndërmarje madhe, apo gjithë administratë e shtetit. Ajo është uja, ajo është ai procesi, ai lapidari ekonomik i ati sistemi shtetënor të regon se ku jemi, si është menaxhu e financa, si është menaxhu procesi ekonomik, apo administrativ, apo i burimeve njërzore, gjitha aspektet, sa auditimi është një proces shumë i gjonë. Pshjet gjithë sektorve, është dhe më thonë, odhë rëfys i punës, deri tashme, por edhe punës që i pasën. Sa të japet edhe rekomendime. Rekomendime, po, sigurisht. Faktikisht, që dhe më thonë që nëse ke një auditim shumë tashper, administratë e Hollandës e ka jashtë zakonisht fort, nuk ka përjashtime, bazë të gjeturave, edhe bëhet plane, bëhet programi, menaxhohet, edhe është një urrëfys shumë i rëndësishëm për proceset që vijnë më pas. Keni bërë ndonjë krahasim me punën që bëhet në këtë lëmi në Hollandë dhe në Kosovë? Keni informacione, keni njohuri si zhvillohet këtu dhe si bëhet krahasim me Hollandën? Ka krahasim? Manë, po thëmë shumë sinqerisht, po më prejkë emocionalisht këtë aspekt. Se profesionin, nëse nuk e dënë me shpirt, shumë i mishë. Nuk ka momente, sinqerisht po thëmë, nuk ka pas momente, edhe nuk ka sot e kësaj dite, çdo punë që e bëj që nuk e lidhin kontest me politikat ekonomike, sociale, apo shëshërore me Kosovë. Do të thëtë që çdo herë, unë më një mëse i bindë, ndoshta dhe gaboj, po mendimi e mështë, mund edhe të gabojmë si jemi njerëz, po këto këndë vështrimi kam çdo herë. Edhe shpesh herë me ndoj që, sidomos, administrata shtetit Kosovës, administrata publike, administrata pa marë parasysh e shtetit Kosovës, këtu me ndoj që nuk qëndrojnë a mirë. Nuk qëndrojnë a mirë se rekomandimet e auditimet faktikisht besoj që besoj dhe këm informata që nuk shqyqohet me atë prizmen që duhet jenë, edhe nuk e kem në bazë, besoj që nuk e kem strek të reguluar, edhe nuk punohet ashtu si duhet. Ose më shumë keni vrejtë se konstatohet gjendja, por nuk konstatohet. Mirë po leje dikon vjo. Po e vërtet konstatohet diçka, ndoshta bisedohet, diskutohet, mirë po futet dikon fjogë edhe nuk merën veprime. Auditimi është aji që për rezultatet e arritura pozitive, njerëzit duhet jenë krenar, duhet të stimulohen, duhet të avancohen, duhet të kenë ato vlerësimet e veta, mi për konsekuenca duhet i bëhatin për gjithë marsit, edhe logari duhet i dhonë, gjithësësi, këtu jë mëse i bindën që ai proces nuk e që shduhet. Bili, me thonë drejten, vjen shumë keq, ta them, mirë për jëmë i bindën që vetëm auditimi pjesën dërmuse, jëmë konstatimin letër, ndërsa në praktik, absolutikisht, nuk e kanë efektin e vetë që duhet të kejnë. Sigurisht. Me gjitha te këte punë, unë desha dalë edhe të një segment tjetër, këte punë e bëgje kini bërë edhe në gjykatën e Hagës, apo jo? Jo, në gjykatën e Hagës kam qenë financieri kryesor, dhe më zyrtari kryesor për financa dhe bugjet, zëvendës drejtori financave, një të në kohë, e kam ushtruar edhe detyre në zëvendës drejtorit financave për një periudhë disa vjeqare, dhe më hanë atje kam menaxhuar financat e burgut të Hagës, ku në atë kohë ku kam punuarën, ka qenë i vendosur edhe burkën ndërkomtar për ish Jugoslavin. Dhe me hanë tribunali për ish Jugoslavin, ku kanë qenë edhe, për fatë keq, edhe disa komandant ish ushtarë të shtrisë të trimtarët të Kosovës, për kohën që isha anë kanë qenë atë të vendosur. Kishët mundësi sa do pak të bëni ndoni shërbim, nuk po thonë që i keni mbrojt, po të spakot kur kam pas nevoj që t'ju gjendë një pranë, në mënyrët të ndryshme, se në format të ndryshme? Manun po të tregoj një qyshje, është hera parë që e cektoj që përmendin në televizionet tona publike, apo shtetërore, komtare që i kemi, që në pasurije jona,
On kur kam punës, kur jam punësuar në burgun e Hagës, natë kohë vesa ka u themeluar gjykata ndërkombëtare për Reshë Jugosllavinë. Dëman nuk ka qenë akoma askush i burgosur. Pa. Biseda e parë, mirë po dike që do të bëhen, do të vendosen njerëz aty dhe do të burgosen. Kur e kisha intervistën e fundit për pranim apo jo, drejtori gjeneral i burgut të Hagës, në punë atë më ka bërë pyetje që këtu do të vinë njerëz nga Reshë Jugosllavinë atë kohë, që kanë qenë pjesëmas në luftë, po edhe njerëz politik. Edhe Slobodan Milošević ka sapi Ballkanit u prit këtë vinte dhe u dike që do të vinte. Po. Edhe ma bonin pyetje faktikisht se si do të reagon. A do të reagon si shtetas holandez me shtetësi që i ke holandeze, apo do të ndjekun më shumë ato anët emocionale, prejardhjes, vendlindjes, emocioneve, djenjave. Interesant kjo. Po. Edhe unë po i përgjigjem thash këtu, kam konkuruar, edhe nëse kam fatin të jem punëtor i administratës tuaj, do ta kryj punën me përkushtim se qytetar holandez, administrator holandez pa ndikime nga jashtë pa marr parasysh që nuk i lash dije që do të vinë edhe nëse vinë njerëz nga Kosova edhe pse se meritojnë absolutikisht që do të kemë përzierje në të punë. Mirë po, vetë fakti që na si shqiptar jemi popull emocional, popull që na prekun pa drejtësit, popull që kemë vujt shumë në një okupim Jugoslav, dhe kur bëjnë njërë se do të vinë edhe ishë ushtarë të ushtrisë lëmëtarët Kosovës, Fatmir Lima, Isak Musliu dhe Haredin Balaj, po thëmë shumë sinqerisht se u preka, nuk u ndjeva mirë edhe me punëtorë të burgut, me stafin e drejtorve, kam biseduar disa herë që kjo gjykat nuk është, apo kjo burg nuk e ka vendëm për njerës që kanë liftuë, për shlerim, për mbrojtjet familjes, të dhevët, edhe nuk u prit mirë. Unë kom dërhyjë në disa procese. Dështa jo mënyre ma profesionale, mirë po kam dërhyrë, ku kanë ardhë ushtartë e ushtrisë trimtarë të Kosovës, kam bisedu me personelin që mundësisht, edhe është mundëse vërtet, që e kam pasë një trajtim pak më ndryshe, saj përket sistemimit, faciliteteve ndryshme, mënyrë edhe indirekte kanë ndikuar edhe të stafi i spitalit, kur dhije që njëmë prej ushtarve të qëkës, se ka pasë shëndetin e mirë, edhe mënyrë indirekte, po gjësësi, ju munduhet diska në ato kushtet e mija që më kanë leju, ndërshë edhe për të mundësive... Atë sa kanë leju mundësive, po... Me gjithë të dhije të botërisht që Fatmir Limaj pastaj edhe të tjerët qenë liruar, dhe e keni diskutu me ta këtë qështje, dhe me thonë përfundimin... Me personelin? Po, me njerës të burgut, me njerës të administratës aty që kanë drituate? Po, pa të shimë që i kena bisedu i zdisa erë. Edhe? Edhe... Ju dollën fjallë që ju kështë thonë? Unë këmë po, faktikisht, mirë po e vetë mja që nuk më dullë ishte denimi Haredin Balaj. Po. Se kam qenë unë shumë kongolës, kam biseduar edhe me avokatë ndryshëm, edhe me njërës tjirë, që ushtarët e shlimtarët Kosovës nuk e kanë vendin këtu, dhe faktikisht bazë aty në akuzave, absolutikisht, të mënë si ushtrisë shlimtarë Kosovës, një luftë e drejtë, kondër okupimit, për shlerim, për pavarësi, është e drejtë, venin e vetë kanë luftua, të familje vetë, kanë mbrojt pragun, do të dalin faqe barë dhe të lire. E mund ka befasue, ajo prognozë e fundit, po pjesa dërmu se faktikisht ishte qëllushme. Dëshmun pafajsin. Dëshmun pafajsin. Edhe... Djeshe më mirë, djeshe krenat, sigurisht. Shumë është e vërtet. Nuk mund kujtohet shumë fakti që kanë gjenë edhe kërë kriminellet sërbë të vendohesin atë burgun. Slobodan Miloševiqi, Ojdaniqi, Sheshili, kanë qenë, thëmë sinqerisht, se burgu i Hagës është një burg shumë kompleks. Nga ambjentet e mrenshme, është shumë kompleks. Jënë spako 52 ndryshme, dhe erë që thojmë ne popullorës, që asin nuk hapet për njëtë në kohë. Vetë kontroli, dhe me thonë teknik, kalimi prej një lokacion e lokacion tjetër, spako ta merë një orë. Dhe unë kur dilësha aty si në mponës, kisha takime ndryshme me zërtarët e burgut, atër kam taku, kam vrejt, kam kaluar edhe afer dhumave ku ishin
të Burgosurit. Mm-hmm. Kam parë gjithë, djenjat kanë qenë, them, jo të mira. Të ballafaquash me një realitet tjetër, me njerëz që popullin tim e kanë përsekutuar, e kanë dënuar, e kanë dhunuar, e kanë vrarë, kanë qenë emocione shumë trona. Ti shoh atë drejt për drejti, kanë qenë emocione shumë vështira. Jo të lehta, të ballafaquash me atë realitet, edhe këtë realitet që kum dije unë e kam biseduar me gjithë personelin e burgut. Mirë po, personeli i Burgut faktikisht ishte ai që nuk donte shumë të hinte në detaje, duke ja lënë proceseve gjyqësore të atë fjalën e fundit. Mirë po, në çdo herë me ato mundësit që kisha, çdo herë e kam diskutuar, nuk e kam shef kur, e kam bisedu mënyrë të hapur, edhe kam treguar që vendi i ushtarëve shtrimtar të Kosovës nuk është në Burgun e Hagës. Por përkundrazisht atyre që na afrojnë luftën, na detyrojnë kapëm armën edhe të ashlejrojmë vendin. Ju jeni edhe më tutje në Hagë, tani jo në Burgun e Hagës si financier ose si punëtor i auditimit, me gjithate, si e pritët Burgosjen e krerëve të UÇK-s, si është pritë në Hollandë, ose si komentohet nëse mundën i pak më na... Po, më në ki fjallën për këtë fundit, po, për ishë presidentin, po, ashtë më thonë që... Kadri Veselin, Jakub Krasniqin, Regjep Selimi dhe tjere. Unë po thamë shumë që sinqerisht se nuk e kam pritur mirë, natyrisht që jo, edhe u shkruar shumë në për mediat holandeze, edhe besoj që jo vetë mund, po gjithë komuniteti ju në Shqiptar, të burgosi njerës të luftes, pa i në detaje rrëth aktakuzës të jyre, mirë po unë nuk e kam prit mirë. Natyrisht. Edhe mund të shqyqojmë se kam bindje meset plot që gjdo ushtari, shtetë shlimtarët Kosovës, pa i në detaje, institucioni ju që kësë është institucion shumë i shajt, është institucion që lidhët me pavarësin, lirin dhe gjakon e dushmorve, pa i në detaje individuale, pa i në detaje se kush ku ka vepru, që ka vepru, po, akta kuze a këtyre, besoj në drejtësin e plot, që dhe dele poster, që gjithë të akuzurit në Hagë, dhe të dalin faqe bardh, ato veprat e tyri që ngarkuar, dhe është zotë edhe shpresoj që nuk dhe të qëndrojnë, edhe fund të ju besu drejtësis, ndërkomtare, besoj që dhe të adhen fjallën e fundit, dhe do t'i kthejnë familjes, do t'i kthejnë vendit, do t'i kthejnë shtetit, aty edhe ku e kanë vendin. Pa dashur të hynë detaje për çdo gjë që gjykata tash është në procesin e lëndës që është duke zhvilluar në Burgun e Hagës. Unë po them në fjalë shumë, kam thënë shpesh herë, ndoshta është edhe vendi ta them, se thuhet një fjalë popullore, tek ne, që qeni keq të asil u këmë turisht. Onë këtu përthem, për shumë arsyre, se një formimi një gjykate speciale, Kosovës, ku dhëtë akuzohen, ku dhëtë dënohen, ku dhëtë përbalën me një proces gjatë në gjithësore në Hagë, vetëm nga komuniteti shqiptar, vetëm nga etniteti jënë i shqiptarve, ndërsa të tjerit që kam bërë një luft tash për gjenocidale, të larë mos të denorën, mos të kryohet një gjukat e tilë, më thënë drejten këtu, jënë dilemat e mija, mi për jënë dilemat e mija personale, nuk flasë si personel e një administratës shtetit ku jetoj, por për flasë si Nazmi JusufI, si pjestar i komunitetit tim, i popullit tim, i vendit tim, që e shofë që gjukata vetëm mirët me qështin e shqiptarëve, besaj që është ju bo një padresi e shqiptarëve. Dhe, kur jemi tek shqiptarët në Hollandë, ka numër të madhë të komentarët të tonë atje? Mënë si pas disa statistikave, disa shënimeve, dykur rrëth 10.000 shqiptarë jetojnë dhe veprojnë Hollandë. Arsia pëse nuk ka atë shumë, është që ne shqiptarët zakonisht janë pak ma ofër, duke filluar nga Austria, Gjermania, Zvicra, Skandinavia, ashtu që në Hollandë nuk kanë shkuar shumë. Betëm gjatë luftës, kur Hollanda i
I kam ikprit, I kam marrë vetë disa familje nga po, nga Kosova gjatë luftës, atje janë strehuar dhe kanë mbetë sot kësaj dite. Përkundrazi, komuniteti shqiptar është I shpërndar, edhe nuk është I madh krahasim me vende të tjera ku gravitojnë dhe jetojnë. Jeni shpesh në mesin e tyre? Të boheni? Po, zakonisht, mën gjatë festave kombëtare, takohemi, të bohemi, konvendojmë, festojmë, bisedojmë, mirë po, takimet shpeshta nuk kemë, jemë jashtë zakonisht shumë I zonë me punë, mirë po, I kemi kontaktet, ka aktivitete, janë disa shoqata që veprojnë aktivisht, që ndihmojnë vendin, që ndihmojnë familjet skamnore në Kosovë, dhe ushtrojnë edhe vëmëtari kulturore, kombëtare në Holandë, duke na bashkuar, duke najtur shamë bashk, po, edhe mirë, duke kaluar. Mësim plëtsus në gjunë Shqipe e keni? Për fatë keqë jo. Nuk e keni? Nuk e kemë, disa ka pas iniciativa, ka pas disa fillime, mirë po qalon, ajo është me keqë atë keqës, që plëtsim gjuën amtarë Shqipe për momentin nuk ka. Kone fundit ka disa vlime, ka disa iniciativa, por iniciativa konkrete ende nuk kemi dhe kjo na mundën gjithë prindërve dhe gjithë komunitetin të shqiptar atë që jemi. Është një levizje pozitive, kone fundit ka edhe disa migrant të ardhën nga Shqipëria, disa një startësimit, kemi biseduar në ta, jena në biseda, mirë po konkrete diska, për momentin nuk kemi. Besoj që një ta fërmë një të larkët, këtë e kemë nevoj imediate dhe do të vendosim që edhe mësimi plotësu gjuhën shqiptare gjithsesi edhe në shtetin holandez të vepraj. Ku e keni vu ambasadën tonë ose shtetin e Kosovës, në qëfar rangu të ndihmesës që ju ka dhonë, ose duhet ju japë juve se mërgjimtarë atje që s'paku të keni mësimin e gjuhë shqipe, mësimin plotësu gjuhë shqipe atje? Ne Shqiptarit jemë prapë të thëmë dhe popull me fatë. Pse themi këtë, kure cekë e qështë e në ambasadave, ne si popull tash, shteti Kosovës dhe I Shqipëris, kanë dy ambasada, jo vetë në Hagë, po dhe thuja në gjitha vendet e Unionit Evropian, edhe shumë shtetit tjera. Edhe përgjësia, ju bjene dhe atyre pak. Natyrisht. Edhe një bashkëpunim, I tyre besoj që do të na mundëson, do të na ndihmoj, edhe në këtë aspektin që po bisedojmë ne. Nuk po thëmë që s'kanë vepruar fare, që dhe mos ambasadori I fundit që kishëm në Holland, ka dhënë iniciativa shumë të mira, shumë premtuese dhe ka qenë për kras I këtyre ideve që të vazhdohet dhe të formohet do një këshill iniciues për formimin e shkollës Shqipe. Dhe me hanë, kanë qenë të hapur, ka qenë gatshëm, mirë po ai konkretizimi, finalizimi I këti projekti Besoj që na ka munguar mirë, po duhet të jenë edhe ambasada më aktive në këtë aspekt. Duhet të lunë rol edhe më aktiv, edhe më promovus që kjo projekt të realizohet, që për kundrazi më vonë dhe të jemi vonë. Sigurisht. Si shihni raportin e Kosovës me diasporën tonë? Jeni të knaqën me atë që I ofronë diasporës tonë Kosova? Jo, absolutikisht, për thëmë shumë sinqerisht, nuk jemi, unë personalisht... Kërë kemi vrejtje, cilët janë rekomendimet tuja? Rekomendimet mija, marë në besoj që kjo aspekt, kjo relacion Kosovë dhe mërgatë, nuk e ka efektin e vetë që duhet ta keshtë. Mërgatë ka anë gjdo herë, ato maksimalen, për të I mundësive, një gjithë aspekt ku ka qenë shpreja, vendi, kombi, adheu, lufta, ndima, pas lufta, shtëndërtimi. Në gjitha aspektet, mërgata jonë ka qenë e gatshme edhe ka dhonë në kontribut jashtëzakonisht madhe. Këtu besoj që kemi qaluar shumë që meritat e diasporës nuk jenë theksuara, diaspora s'po thomë që u keqë përdorë, mirë po nuk është menagjuar mirë, ato ndima që ka onë diasporaj, kemi ndonë faktikisht familës, por edhe ndërkohë edhe shtetit, edhe është institucioneve ndryshme. Natyrisht, nga jo është gjenerue, dhe më thonë... Diaspora faktikisht për pas që prodhon të mira materiale,
për pas që realizën fitime financiare dhe I plasën edhe në Kosovë, dihet me qindra miliona futen edhe në formë remitensash, po edhe në formë atira, jo të dëshme që nuk e dim edhe skena shifrë absolutikisht njëra në Kosovë, diaspora sot gjeneron edhe intelektual të përsosur në shtetet e përëndimit. Ku sot diaspora është e përfaqësuar të gjitha porët e jetës të shtetit më të zhvilluar botërore, duke filluar në arsim, duke filluar në biznes, në vendimmarrje, janë biznesmen shumë suksesshëm, financiar shumë suksesshëm, kemë për shembull edhe në sektorët e mjekëve, kemë njerëz startit që kanë arrit kulmin botëror, kemë njerëz sportit, kemë njerëz kulturës, kemë njerëz filmit, kemë njerëz mediave. Gjitha aspektet sot, këto resurse nuk shfrytëzohen nga Kosova si duhet, absolutikisht. Edhe pse kanë ambasadorët e vërtet atje. Edhe janë gatshëm çdo formë ta dhajnë më maksimalen për shtetin e Kosovës, për të mirën e këtij vendi dhe populli. Por nuk shfrytëzohen si duhet. Absolutikisht, vetëm gjatë kohës zgjidhjeve kam bindjen që disi afrohen nga diaspora, e kërkojnë votën mirë, po kur është çështja edhe aspektin profesional. Diaspora jemi gatshëm të kontribuojmë vend, t'i afrojmë ato pasuritë, atë përvojën, atë ekspertizën tonë për të mirën e vendit, të institucioneve, të popullit, mirë po si duket, nuk e di, ndoshta diku i pengon, kjo më vjen keq, mirë po absolutisht nuk shfrytëzohet, nuk ndihmohet në atë formën që duhet ta ketë diaspora në relacion me Kosovën, po edhe Kosova në relacion me diasporën. Të shpresojmë se këto fjalë tuaja do të hasin jo në vesh të shurdh, por në ata që duhet vendosin për këtë punë. Faleminderit shumë zotë Nazmi për intervistën dhe ju shkoft mbar juve në Holandë. Faleminderit shumë për ftesën, ishte kënaqësi ime të isha prezant emisionin tuaj dhe televizionit tuaj.